Ditët me erëshje të dendura shiu kanë shkaktuar dëmë të mëdha në Europën Qendrore, duke prekur Poloninë, Republikën Çeke, Slovakinë dhe Austrinë, ku përmbytyet vdekje prurse tashmë kanë arritur kulmin. Niveli i ujit të lumit Danub pritet të arritë 8 metra, ndërsa përshkron kryeqytetin Budapestin. Komunitetet atje po ndërtojnë mbrojtje kundër përmbytyjeve, por thasët e rërës nuk janë gjithmonë të besueshme dhe komunitetet po kërkojnë mjete më moderne të mbrojtjes. Bëhet fjalë për një përmbytje shumë të madhe, e cila do të sjellë probleme të rënda, është shprehur drejtori i Agjencisë për Menaxhimin e Ujit në Hungari. Shërbimet e tragjedive në Danub në Hungari janë pezulluar dhe uji ka gjasë të arrijë edhe linjat e tramvajit dhe metros. Drejtori i Agjencisë për Menaxhimin e Ujit në Hungari shtoi se përmbytjet nga shiu do të zgjasin më gjatë se sa pritej. Ai bëri të ditur se zona në jug të Budapestit do të jetë kryesisht e sigurt nga përmbytjet fal përmirësimeve të mëdha të infrastrukturës që janë bërë në rajon. Pas një përmbytjeje katastrofike në vitin 1956 dhe digat e vendit janë në gjendje shumë të mirë, Zoltán Gora, drejtori kombëtar i Hungarisë për parandalimin e fatkeqësive, konfirmoi se Budapesti është i mbrojtur deri në një nivel uji prej 9 metrash. Autoritetet gjithashtu siguruan banorët se furnizimi me ujë të pishëm do të jetë i sigurt. Mbrojtja nga përmbytjet është vendosur edhe përgjatë disa pjesëve të Danubit në Serbi. Autoriteti i menaxhimit të ujit në Vojvodinë tha se parashikimet nga Instituti Hidrometeorologjik i Serbisë tregojnë se nivelet e ujit të Danubit do të rriten në ditët në vijim. Në Rumani, ku ujrat e përmbytjeve tashmë kanë shkaktuar dëme të konsiderueshme, autoritetet thanë se 6 persona kanë humbur jetën. Në mbi 24 komuna në rajonin lindor të Rumanisë, më shumë se 20.000 banor janë prekur nga ujrat e përmbytjeve.